Në hollin e Universitetit të Arteve ku ai u patmësuar brezave të rinj të kineastëve, regjin e filmit dhe televizionit, Krista Shmitros, i jepet lëmtumira e fundit. Regjizori u shua mëngjesin e kësaj të hënë në Austri në moshën 77 vjeçare. Në projekt shfaqen pjesë nga filmat që realizoi bashkë me kolegun Ibrahim Muçaj. Krista Shmitros dhe Ibrahim Muça janë dy nga të parët asistent të filmit tim artistik kur zbardhi një dit. Pra, që është nga viti 1971, pran njëri tjetrit, Kristaqi dhe Ibrahimi, u bëm kolegë. Ata ishin asistent në fillim, po pastaj është një, u krua një dyshe e mrekullueshme regjizorësh. Duket sikur i përshëndet për të fundit herë me radhë, nga toke përgjakur, tek një djalë e një vajzë, në mes të tjera filma që bën histori. Ibrahim Muçaj dhe Kristaqi Mitro, në këto vite, nga viti 76, duke filluar nga filmi Dimri i fundit, e deri tek filmat e viteve 90, deri Liria vdekje të themi, apo Njeriu i mirë, apo Duhe emrin tënd, apo Apasionata, tituj filmash të admirushme që pasurojnë në mënyrë të jashtëzakonshme thesarin e veprave më të mira kinematografike të filmave të shqiptar të viteve të komunizmit. Gjithmonë më shumë po ikin disa figura të cilat kanë ndërgjur në kineman shqiptare. Kristaqi ishte një regjizori mirë, do më thonë, një këtë mirë kineman. Natyrisht punoj me një regjizor tjetër, Ibrahim Muçaj, por po thuj si gjithmonë në sheshin e xhirimit, aq sa ka mundjeni, u dhikte Kristaqi. Viktori Arbimbasha e rëfen regjizorin si detajist, në mënyrën se si ai fikson të portretet, si nxista aktorët të jepnin më të mirën për të përjetësuar skena që shikojnë sot dhe brezat e rinj. Kristaqi ka një vlerë që e dallon nga regjizorët e tjerë. Kristaqi vetë pashka se mbori shkollën e aktorëve, ai ishte shumë figurativ. Duke qenë shumë figurativ, bilet bënda dhe vizatime dhe karikatura, a i kishe shumë besim ke piktori filmit. A i në i farë kuptimi e përpunon të kuadrin në mënyrën estetike nga më fine. Asgjë nuk shkonte në rastësi, pra kjo është aja e reja që pruni Kristaqi në montimin modern, dhe shumë figurativ. Nuk i ka munguar dëshira regjizorit Kristaqi Mitro për të lënë pas të tjerë filma artistik. Kishte ëndër të bënte filma, ka dorëzuar disa projekte, por nuk i realizuan. Po si në qoftë, 12 filma nuk janë pak, ka dhe shumë filma tjera dokumentar, është nga figurat më të mira dhe më të rëndësishme të kinematografisë shqiptare. Kineasti u përsoll në mesditë për në banesën e fundit në Tufinë.